sot këtu në Washington është zhvilluar mëngjesi lutjeve nga Kosova ishte I pranishëm edhe ministri I jashtëm Enver Hoxhaj, të cilin e kemi të ftuar sonde në studio. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në ditar. Mirëmbrëma, mirë se qeta. Zoti Ministër, së pari, do dhja të marrja një reagim tuaj në lidhje me zhvillimet në Universitetin e Prishtinës. Ju keni qenë Ministër I Arsimit. Ku mendoni se qëndron problemi? Unë jam që 2 ditë në vizitë zyrtare në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe padyshim që nuk kam rritur që të përcjellë gjitha zhvillimet dhe sidomos atë se çfarë ka ndodhur sot. Me përmendoj që situata në Universitetin e Prishtinës dhe rreth Universitetit të Prishtinës duhet të kuptohet në dy dimensione. Dimensioni I parë është që çdo profesor dhe çdo student padyshim që ka të drejtë të shqetësohet për cilësinë e arsim. Ka të drejtë të shqetësohet për mënyrën e dhënies së gradave shkencore, marrjen e titujve të ndryshëm akademik. Dhe unë mendoj që Universiteti I Prishtinës në këtë drejtim duhet të bëjë një punë shumë të madhe, me që për asaj se si dikush ka rritë që të doktoroj, ka rritë që të merë titullin e profesorit, ka të bëjë direkt me cilësinë e mësimdhënies dhe me cilësinë e hulumtimit, për cilët mbahet mandej edhe pjesa e universitetit. Kanë të drejtë protestuesit që kërkojnë ndërheqjen e rektorit? Dhe dimensioni I dytë është që ka një agjend të disa partive politike, të cilat bëjnë përpjekjet që gjëja ta depolitizojnë universitetin përmes një agjende të partive të caktuara politike. Universiteti I Prishtinës ka një numër të madh të studentëve, ka rreth 40.000 student dhe një numër I vogël I protestuesve pa dyshim që nuk e përfaqëson opinionin e shumicës së studentëve. Dhe ajo se çfarë ka ndodhur rreth thirrjeve të rektorit, për mendimin tim, mënyra më e mirë se si të adresohet një çështje e tillë, nuk është dhuna, por është ndjekja e rrugëve ligjore, është themeluar një komision në Universitetin e Prishtinës, I cili duhet të hetojë se çfarë ka ndodhur me publikimin e këtyre punimeve nga ana e rektorit Gashi në disa revista, të cilat sipas asaj që kam lexuar në media mund të jenë të rrezikshme. Do thotë, mendimi im personal është se duhet komisioni I cili është themeluar ta bëj punën e tij, ndërsa Universiteti I Prishtinës përtej debatit që kemi rreth thirrjeve akademike të rektorit duhet të jetë shumë I shqetësuar për thirrjet akademike të shumë profesorëve, të cilët në 20 vitet e fundit, për mendimin tim, nuk kanë ndjek procedurat ligjore, nuk kanë bërë butime të mirëfillta shkencore dhe kredibiliteti I tyre akademik është në pikpyetje. Po dhe kjo çështje nuk I takon ministrit të jashtëm që të jep mendime, I takon universitetit dhe vendet e ndryshme, të cilat janë ballafaquar me situata të tilla të njëjta, kanë angazhuar agjencione ndërkombëtare të akreditimit, të cilët janë marrë me verifikimin e çdo thirrje shkencore, të çdo thirrje akademike, të çdo profesori në një universitet të caktuar. Përveç kësaj, unë mendoj që ne duhet ta shtrojmë debatin për cilësinë në arsimin e lartë, përtej asaj se çfarë po ndodh në Universitetin e Prishtinës, me që Po, është një problem që nuk është vetëm në Kosovë, vrihet edhe në vendet tjera të rajonit. Kalojmë në një pikë tjetër. Zoti Ministër, gjatë konferences sigurisë në Munich, që është zhvilluar para pak kohësh, sekretari amerikan I shtetit John Kerry tërhoqi vëmendjen për shkallën e lartë të korrupsionit në vendet e Ballkanit, përfshi këtu edhe Kosovën. Vendi juaj ka ndërmarrë nisma për të luftuar korrupsionin, përmend këtu nismën e presidentes Yayaga duke krijuar Këshillin Kombëtar për të luftuar korrupsionin. Përse nuk ka patur sukses? Unë mendoj që Kosova në krahasim me shumë vende tjera të rajonit ka bërë në këto 6 vitet e fundit të pavarësisë një punë shumë të madhe sa I takon forcimit të sundimit të ligjit dhe sa I takon luftës të pakompromis kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në krahasim me gjitha vende tjera të Evropës Jugëlindore, të cilat I përmendi sekretari I shtetit edhe në fjalimin e tij, mirëpo ai përmendi vetëm rajonin e Evropës Jugëlindore, nuk ndal tek shtetet veç. Republika e Kosovës jo vetëm në këto 6 vitet e fundit, por që nga qershori vitit 1999 ka pas instrumente jo vetëm vendore, por ka pas instrumente edhe ndërkombëtare të cilat janë marrë me luftimin e fenomenit të korrupsionit. Drejtësia në Kosovë mes qershorit të vitit 99 deri në dhjetorët e 2007-s
ka qenë në duar të organizatës së Kombëbashkuara. Raportet tregojnë për një shkallë të lartë korrupsioni. Ndërsa në këto 6 vitet e fundit ne kemi një mision të Bashkimit Evropian që është përgjegjës për studimin e ligjit dhe i cili për mendimin tim ka bërë një punë madhe. Po, mund të lihet aty misioni apo jo? Po, mirë po, nëse kemi parasysh vetëm lajmet e fundit, të cilat janë prezente në Prishtinë, dëshmojnë për atë që nuk ka qeveri në rajon dhe nuk ka shtet në rajon i cili është ma shumë se sa shteti Kosovës i përkushtua ndaj një fenomenit të tillë. Ne e dim që nuk mund të ketë zhvillim ekonomik, nuk mund të ketë integrim të Kosovës në Bashkimin Evropian, për pa e forcuar sundimin e ligjit dhe për pa parandaluar fenomenet të tila si korupcioni dhe krimi i organizuar. Kështu që përkundër indekseve ndërkombëtare, unë mendoj që kemi bërë një punë të mirë në këto 6 vitet e fundit, po padyshim që duhet bërë më shumë. Po, zotë ministër, kote fundit ka patur informacione për individet caktuar nga Kosova që shkojnë për të luftuar për krah ekstremistëve në Siri. Qeveria juaj ndërmori dje një nismë ligjore për të ndëshkuar këta persona. Sa shqetësues është numri i këtyre pjesëmarrësve në luftën në Siri? Për ne si shtet i ri, pjesëmarrja qoftë edhe e një qytetari të vetëm, e një individi të vetëm, paraqet padyshim një shqetësim shumë të madh. Dhe në këto 2 vitet e fundit ne kemi ndjen nga afër mënyrën e rekrutimit të disa njerëzve dhe pjesëmarrjen e tyre në luftën e Sirisë. Mendoj që qytetarët e Kosovës nuk kanë asnjë arsye politike as morale që të përfshihen në aktivitete të tilla dhe vendimi dhe miratimi i ligjit të dje nga ana e qeverisë është hapi i parë vendimtar që të rregullohet një çështje e tillë që ndalmën të parandalohen pjesëmarrje në fenomenet e tilla të cilat kanë bënë me sigurinë ndërkombëtare, po të cilat padyshim në një formë të caktuar kanë bënë edhe me sigurinë e vetë shtetit të Kosovës. Unë mendoj që në një rafsh afat shkurt nuk duhet të kemë ndonjë shqetësim serioz. Edhe numrat të cilat janë përmendur në media që ka 150 qytetarë nga Kosova janë të pasaktë. Ministria e Brendshme dhe agjencione tjera të caktuara për gjithësinë e Kosovës flasin për atë që mund ketë në 2 vite, 3 vite të fundit një pjesëmarrje prej 80 vetëve nga Kosova në total në 3 vite të fundit. Aktualisht mund të ketë një numër shumë atë vogël se sa raportohet në media ndërkombëtare, me por në një plan afatgjatë pjesëmarrja e trive nga Kosova në luftrat e tila të cilat janë të karakterit fetar ideologjik mund të paraqet një kërcënim për shtetin e ri të Kosovës. Kështu që pas shumë debateve që kemi pas në qeveritë e Kosovës gjatë vitit kaluar dhe pas një mbështetje dhe vendosmëri të kryeministrit, mendoj që Kosova ka bërë hapin e parë dhe është model për shumë vende të rajonit që përmes një ligji ne do ta rregullojmë mos pjesëmarrjen e qytetarëve të Kosovës në aktivitete luftarake përtej Sirisë. Dhe një herë për gjithmonë do ta kemi një zgjidhje më afatgjate. Një pyetje më aktuale për partinë tuaj, ju jeni një nga drejtuesit e Partisë Demokratike, ndërkohë që janë njoftuar dhe ka zëra për largimin e disa figurave të njohura të partisë tuaj. A mendoni se koalicioni qeverisës është i kërcënuar? Unë mendoj që do të kemë stabilitet politik gjatë vitit 2014. Viti 2014 do të jetë një vit zgjedhor me mandat kushtetues për Republikën e Kosovës. Ka pas një komunikim nga ana e kryeministit dhe kryetarit të partisë zotit Thaçi me zotin Isa Mustafa, me zotin Ramush Haradinaj dhe me liderët e tjerë në këto ditët e fundit. Kam qenë edhe pjesë e disa takimeve të tilla. Është në përfundim e si për procesi reformës zgjedhore. Nuk do të ketë ndryshime kushtetuese të cilat do të ndryshojnë shumë sistemin Kosovë, po do të ketë ndryshim të ligjit zgjedhor. Nuk ka dallime të mëdha mes partive politike sa i takon këtyre ndryshimeve të cilat duhet ndodhin në ligj. Dhe unë mendoj që në vjeshtën e vitit 2014 Republika e Kosovës do të ketë zgjedhje nacionale. Ajo për të cilën ne jemi
përkushtua dhe përkushtohemi është që të ketë zgjedhje të lira, demokratike, zgjedhjet e fundit të cilat u mbajtën në nivel lokal, ishin mesazhi më i mirë që ka dërguar Republika e Kosovës, kështu që si parti më e madhe në vend, ne jemi të bindur që do ta japim maksimumin që të ketë përgatitet mirë për zgjedhje, që zgjedhjet të jenë fair dhe demokratike, dhe mbi gjitha që qytetari ta thot fjalën e tij. Në rafshin partijak dhe të partisë cilësoni të akoj, ka një besim të plot dhe një shpres të madhe që Partia Demokratike Kosovës do të fitoj mandatin e tretë, falë punës që kemë bëdhe, falë i dërshipit të kësaj partije. Pa, ju roj suksese në punën të e, zotë i ministrë. Falë betë.